për shkak se më bë përshtypje që citoni rektorin e Universitetit Bujqësor lidhur me çështjen e laboratorit dhe do kishte qenë shumë mirë që Universiteti Bujqësor mos e kishte vënë kazmën paraprakisht, mos e kishte kthyer në një rënoi një politike tërësisht armiqësore ndaj shkencës, ndaj universitetit dhe në rastin konkret edhe ndaj bujqësisë si sektor ku për ju ishte vetëm hapësira e lëmoshave, ndërkohë që për ne është hapësira e një zhvillimi që nuk mund bazohet tek lëmosha, por tek investimet të bazuara në logjikën e tregut. Mirë që zbët asgjë për të krijuar tregun e tokës. Mirë që i lat fermerët në mshirën e fatit pa pronën e tyre bazuar mbi ligjin 7501 që prej 25 vjetësh mbeti pa zbatuar. Mirë që nuk lëvizet as gishtin që t'i çonit ujin në parcel dhe nxorët jashtë përdorimit për prodhim të përvitshëm me mijëra e mijëra hektar vetëm për shkak të mungesës së ujit. Mirë që asistuat dhe mbështetet madje me politikën tuaj ndërtimi është bereqet, bllokimin e qindra kilometra dhe kanale kulluse për shkak të ndërtimeve kuturu. Mirë që Universitetin Bujqësor e kthyet në një territor ku ndërtimi bereqet arriti të glabroj territore të tëra dhe të shkatroj atë qendër ekselence eksperimentale që sot duhet ishte pararoja e zhvillimit qëndrueshëm të bujqësisë, po tani vini këtu edhe kërkoni dhe llogari në hava, ndërkohë që ne jemi angazhuar në një bashkëpunim konkret me Universitetin Bujqësor, me rektorin e universitetit, për ta rikthyer Universitetin Bujqësor në kryet detyrës vetë, që nuk është thjesht t'japi leksione me lafe, por t'jetë një vënd ku zhvillohen praktika të standardeve europiane dhe ku referohet çdo sipërmarrës dhe çdo fermer për të rritur dhe garantuar cilësinë e prodhimit të tij. Prandaj, edhe një herë tjetër, si në të gjitha rastet e tjera, dua ta rinëvizoj se këtu s'mund të flisni sikur keni ardhur nga hëna në vitin 2013, por në radhë parë nuk duhet harroni që jeni shkatrusit e shtetit dhe shkatrusit në çdo sektor. Dhe mbasi të kujtoheni për këtë, kur vini këtu, mundohuni që përveç kritikave, që është detyra juaj, të jepni dhe në një ide. Mundohuni, bërë një sforcë, të jepni dhe në një ide, konkrete, se si, si pas jush, u dashka bërë më mirë, nëse këtu, ne po e bëjmë diçka gabim. E sa për kanabisin, mos u shqetëso fare i dashur, sepse nuk është absolutisht si thua ti. Përkundrazi, referoju shifrave të eksporteve bujqësore dhe do të shikosh që janë më të lartat
më të lartat ndonjëherë. Dhe janë produkte bujqësore që tregtohen jashtë vendit ton dhe që s'kan asnjë lidhje me kanabis. Do t'i paloka? Që për çështje konkrete ishte kështu këtu fushës bujqësisë. Faleminderit zoti kryetar. Sigurisht nuk pretendoj që si lider i botëror të marr vesh nga të gjitha, por dy fjalë mund t'i bëj replik me zotrin. Së pari, ne këtu nuk po japim në fakt mendimet tona lidhur me bujqësinë, por po pasqyrojmë atë që përditë i dëgjon dhe vetë ky zotëria nga fermerët në takimet që zhvillon, probleme që kanë lidhje jo vetëm me premtimet që ky u bëri fushatën e 2013-s, premtime nga të cilat jo vetëm nuk mbajti asnjë, por dhe i përkeqësoi gjendjen e që ishte aktuale, qoftë për çmimin e energjisë elektrike që në fakt e rriti, për çmimin e naftës që e rriti, për taksat që ju arriti, dhe një sër faktorësh tjerë që ja vështirësojnë jetën fermerëve, dhe që janë ata që ja thonë për ditë, në takimet që ky zhvillon, megjithëse janë socialist, dhe zotëria ju përgjigjet me batutat e Dalia Boje që e ka bërë zakon tashi. Njëri i thot si duron gruaja në shtëpi, tjetri i thot jam me partizanin, dhe kjo është zgjidhja që ju afron fermerëve ky. Por ajo çfarë është më e rëndësishmja për kanabisin që me paturpsi vazhdon ta mohoj. Po, është e vërtet, e vetmja fjalie e vërtet që tha zotëria këtu është që janë rritur eksportet më shumë se kur do herë tjetër nga prodhimet bujqësore. Po, është rritur eksporti kanabisit. Në dy javë, 20 tonë kanabis të eksportuar, po themi, jo të trafikuar, se kjo e quan eksport, prodhimet bujqësore, me sa duket, 20 ton kanabis kapur vetëm 2 javë. Ky është realiteti i bujqësisë të zotërisë. Faleminderit. Po, përsëri do ndërroj kryeministri. E para punës, unë jam e partizanin, nuk jam e balli kombëtar. Kjo nuk është as sekret dhe as një arsye për të ardhur këtu në emër të ballit kombëtar dhe për të bërë fitimtarët. Dakord, këtu në emër të ballit kombëtar mund të numëroni vetëm sa pula keni shqyer kur keni qenë qeveri. Edhe keni trajtuar shtetin si një pul që e keni shqyer nga të gjitha anët. Për këtë po, këtë nuk ja u mori njerëj, jeni pasardhësit e lavdishëm të renegatëve dhe të tradhtarëve të ballit kombëtar. Dhe keni shumë të drejtë t'i dekoroni, sepse jeni... Ju lutem me qetësi, zoti Paloka. Jeni njësoj si ata. E para punës. E dyta punës, kur shkoni atje te varrezat e dëshmorëve, dhe përkuleni atje, se s'keni rrugë tjetër, te partizanët shkoni përkuleni, dhe aty do shkoni. Doni s'doni ju, në resht, me saliu në krye, do ulni kokën, te partizanët dhe te autorët e monumentit. S'keni rrugë tjetër. Tani, të kthehemi pak tek bujqësia. Për fatë mirë, të gjitha ata që jetojnë fshat janë shumë më të mençur se sa i kujton ju. Dhe për fat të mirë, mençuria e tyre dhe eksperjenca e tyre është shumë më tepër se sa e mjaftueshme për t'ju parë ju si
cirkun, që shkonte dikur për të argëtuar kooperativën. Ju jeni thjesht një cirk që argëtoni njerëzit në fshat, kur ju paraqiteni aty, dhe kur ju thoni, ju janë rritur taksat. Çfarë taksash janë rritur në fshat? Cila është taksa që i është rritur fshatit? Po, fshatit i është rritur rimbursimi i TVSH-s mbi prodhimin bujqësor. Ju e kishit 6% rimbursimin e TVSH-s për prodhimet bujqësore, ne e kemi 20%. E kam thënë edhe publikisht, e them dhe këtu. 6% që rimbursim i prodhimit bujqësor është i arsyeshëm, jo i paarsyeshëm. Por është i arsyeshëm në kontekstin e një bujqësie të formalizuar. Dhe të gjitha ata të cilët janë përfshirë në procesin e formalizimit, nuk kanë fare problem kostosh, sepse marrin mbrapsh 20% nga shitja e prodhimit tyre, që është shumë më tepër se sa çdo lloj forme lëmoshe e quajtur subvencion për farat e për pleun e për naftën. Dhatju është e vërtet, dhatju naft subvencion, po e dhat dhe nuk pat që nafta shkoj për Mercedesa, nuk shkoj për punën në arë. Dhe përsa i përket rritjes, ju e dini shumë mirë që nafta sot, jo për shkakun ton, po për konjunkturën ndërkombëtare është shumë më e lirë se sa ç'ishte. Është shumë më e lirë se sa ç'ishte. Dhe subvencioni i naftës që bënit ju është shumë më pak se sa çmimi i ulur. E bënit subvencionin ju në fillim. Pastaj u tërhoqët se e patë që ja u morën Mercedesat subvencionin. Nga ana tjetër, edhe përsa i përket naftës, janë disa segmente në sektorin e bujqësis që e marin brapsh shpenzimin për naftën, por gjithmonë në bazë të formalizimit. Ju ishit dhe vazhdojnë tjeni ata që ju bëni thire fermerve mos e merin i niptin, se do rriten taksat, një marzi. Ndërkohë që kush ka marrë dhe po vazhdojnë të marrë niptin, përfiton në disa aspekte, dhe në radhë parë përfiton në aspektin e rimbursimit të TVSH-s. Në radhë dytë, përfiton në aspektin e mbështetjes me subvencione për prodhimin, që sot janë më të larta se sa ç'ishin në kohën tuaj. Dhe e fundit, përsa i përket eksportave dhe herë tjetër, janë shifrat që flasin. Dhe flasim për eksporte bujqësore që rriten. Flasim për një zë në ekonominë tonë që fuqizohet. Nuk flasim për kanabis. Që duket sikur ka pas një efekt përfundimisht shkatrus të vijës tuaj logjike. Flisni për kanabisin sikur jeni konsumatorët më të flakt të kanabisit. Sikur jeni nën efektin e barit. Sa herë hap një gojë. E kjo është katastrofë për një parti që këtu prezumohet të jetë alternativa. Një parti që sa herë flet
duket komplet nën efektin e kanabisit. Dhe e fundit, jam i vetëdijshëm unë dhe jemi të gjithë vetëdijshëm që bujësia ka ende nevojë të jashtëzakonshme për të dhënë mbrapsh atë që realisht mund t'ja. Por, të flisni ju për bujësi, që nuk dhatë një titull pronësie mbi tokën, dhe e bët lesh dhe li historinë e tokës, duke e transformuar në një territor konfliktesh, 8.000 të vrarë dhe të plagosur vetëm nga konflikte pronësie në Shqipëri. Të flisni ju për bujësinë, që nuk sollët një eskavatori i fundit që ka hyrë në Republikën e Shqipërisë për kanale vaditse e kulluse ka hyrë në vitin 2005. Dhe treqerekun e flotës që na lat ju ishte pjesë e marrëdhënieve shqiptaro-kineze, rezultat i dashurisë me Kinën. Një eskavator nuk sollët ju për të hapur kanalet, dhe ata eskavatorë që punonit më shumë i jepnit me qira për punë private, se sa i përdornit për të hap kanale ujitëse e kulluzës. Si flisni ju? Si mund të flisni ju, kur akoma sot që flasim në Shqipëri, ka ende qindra kilometra kanale për të pastruar? Kemi pastruar, po thuaj se 1.000 kilometra kanale që nuk funksiononin fare. Prap ka për të pastruar. Ju s'pastruat një. Qa diskutoni? Ju e katandisët Shqipërinë që në vitin 2015, në vitin 2016, mes të Europës, në shekullin e 21, diskutoi për kanalet ujitëse dhe kulluse. Leje që nuk bët një sistem të vetëm ujitje në fshat dhe furnizimi me ujë të tokës me standarde të kësaj kohe. Po e kanalet që trashguhet nga partizanët i trajtuat si pula për t'i ngrënë sigurimorët me vete, se nga partizanët i trashguat dhe kanale, nuk i trashguat nga balistët. Prapo? Për ato që përmëndi, s'pari, duhet dhe sjaroj njerë se me që është dhe orator dhe i ditur shumë, era parë që dëgjoj termin flotë eskavatorës, se kam dëgjuar flota detare, flota aerore, po flota eskavatorës, vetëm nga kjo e kam dëgju. Edhe sa për djeni, kjo flota e eskavatorëve, se na thene që i keni marrë nga Kina, i ke dhurat nga Kina këto, zëtëri. Mos më burë si kur i ke blerë ti, i ke dhurat nga Kina dhe këto flotën tënde të eskavatorëve. Kështu që mos më burë me këto. Sa për... Po përpoj, di, gjitha këto i di që janë vërteta, si që tha ky, edhe subvencionet, që jepen subvencionet për Kastravecët del kungull pastaj, si në Divjak, se ti e di, Divjak në njëfë mirë. E digjove atë rastin që u dha për Kastravecët doli kungull. Ju lutem, thojni mos në ndërpresin se nuk pëm lejojnë bëj atë replikën për cira dola. Sa për atë pjesën e balizve dhe partizane, mërzotri, s'pari po të them që i matë ka qenë partizan, nuk e dija ka qenë ytatë, nuk besoj. Me gjitha të, do të turprohesh asot qofë se i matë do bënte apo do të deklaronte ato që theti sot tu. Edhe me meqeju vetë, edhe me meqeju vetë, për aktin që kreju me vrasjen e me ekzekutimin e 63 antarëve të ballit, kërkojnë ndjesë. Kërkojnë ndjesë edhe me meqeu vetë në atë ko, e quajt i gabim. Ky zotria na thot që ne që në kemi pasar dhe se ku dijon se qfarë. Sigurisht, ti e rritur vërtet në njëhet në atyre monumenteve, zotri. Po nuk është kjo mburje. Ti mburresh me aktet e të teti. Po nuk është për të mburur. Dhe nuk e kam fjalën për monumentet e enverit. Jo, se ati e di që kam punuar dhe tjera ty. E kam fjalën për ato aktet e tjera që firmos të jutatë kur ishte në presidium kuvëndit popullor për pushkatimin e poetve.
Po t'i vazhdojmë burru me aktet e qyteti. Ne do vazhdojmë t'jemi krenar për ato që kanë bërë babalarët tanë dhe për ato që bëjmë ne. Po. Vazhdojmë atëre, fjalën e ka kryeministri Rama prapë. E mësove edhe i gjë tjetër sot, që flot quhet dhe ajo. Po, kështu që mbaj shënim aty, edhe një gjë tjetër që e mësove falë nesh. Tashti, çështjen e partizanëve e hape vetë. Që nge dhe djalë partizani përveç tjerash. Që nge dhe djalë partizani përveç tjerash. Edhe vjen këtu, edhe talësh partizani partizani. E dyta punës nuk janë ashtu si shtu ati numrat, si gjithmonë, se mesyush dhe numrave është Saliu. Juve numrat i merni në përmjet Saliut. Është aritmetika e Saliut, jo aritmetika që ke mësuar në shkollë fal babajt partizan. Janë 10 eskavatorë që kanë ardhur me kërkesën tonë, se aty e keni pasur kinën edhe për para, për bordet e kullimit, dhe janë 61 të tjerë që janë financim drejt për drejt i buxhetit të bujqësis të këti shteti. 61. Ndërkohë që i fundmit eskavator që erdhin Shqipëri për bujqësin, erdhin vitin 2005. Këto janë fakte dhe s'keni qa flisni fare. E sa për ata që u vranë tërsisht në mënyrë të padrejtë, mos i ngatro këtu. E ke shumë të qartë ti dhe keni shumë të qartë ju se çfarë kam unë dhe çfarë ka ky popull parasysh kur flet për ballin kombëtar. Se ka pasur në gjirin e ballit kombëtar patriot dhe nacionalist të ndershëm, këtë nuk e ka vënë diskutim askush përveç Saliut. Përveç Saliut. Por, që ju jeni pasarësit e ballit kombëtar të Shefqet Musarajt, kjo nuk ka pikë dyshimi. Që ju jeni ilustrimi më i shkëlqyer i vargut të ngritën këmbët i bien kokës, kjo nuk ka pikë dyshimi. Dhe që zotrote, djalë partizani, të jesh këmba që çohet për tirën kokës, ky është patjetër shembulli drithërus i degradimit të një historie shpresash dhe ëndrash që i dha jetë Partisë Demokratike, e cila sot përfaqësohet fiks nga ty. Djali i partizanit që rreh gjoksin për pulat e ballit kombëtar. Kaq kisha dhe se zgjasëm të mund.